Në Galerinë Kombëtare të Kosovës është hapur ekspozita Marubi, e cila është pjesë e kalendarit të përbashkët kulturor mes Kosovës dhe Shqipërisë. Ekspozita është aktiviteti i parë zyrtar që shënon 6 vjetorin e pavarësisë Kosovës. Të pranishëm në çeljen e ekspozitës, ku dominonin fotot e muzeut Marubi të Shkodrës, ishin edhe dy ministrat e kulturës, Mirela Kumbaro dhe Memli Krasniqi. Arsyeja tjetër që e bën shumë të veçantë pra këtë ekspozitë është fakti se ky është evenimenti i parë zyrtar që shënon për vjetorin e 6 të pavarësisë Republikës Kosovës si pjesë e aktiviteteve zyrtare institucionale për shënimin e saj. Ekspozita që ne inaugurojmë sot, që hapim sot së bashku, është për disa arsye një ngjarje veçantë. Ne ishim në Tiranë, nga Shqipëria dhe nga Kosova, jo thjesht dy politikanë, siç kemi bërë këto muaj mes kabineteve tona, por njerëzit e artit dhe të kulturës, drejtuesit e institucioneve të artit dhe të kulturës të Kosovës dhe të Shqipërisë. Sot jemi në Prishtinë për të hapur ngjarjen e parë të këtij kalendari, në pak orë, në pak kilometra, por me shumë zemra. Ministrat e kulturës, Kosovës dhe Shqipërisë nënshkruan dy ditë më parë në Tiranë protokollin e kalendarit të përbashkët kulturor mbarkombëtar, akt që u cilësua si historik për kulturën shqiptare të dyja vendeve.